Ko më parë pata shkruar se shoferi Mariglen Qatos në bashkinë e Tiranës, që shpërndante drogë nëpër Tiranë, pas diteve me makinën e institucionit, shumë shpejt do të gjendet në zyrat e shtetit dhe do të ishte mbi kokën e çdo shqiptari. Nuk vonoi shumë, deri sa Fero. Punoi sa akshi, një vajzë 28 vjeçe, kapet me 58 kg lëndë narkotike. E theksoi 28 vjeçe. Erisa nuk është e vetme, Erisa është një model që gjendet në çdo zyrë të administratës publike. Le të ndalemi për një çast dhe të mendojmë. Edi Rama ka marrë mandatin e parë si kryeministër në vitin 2013, saktësisht 10 vite më parë. Erisa 10 vite më parë ka qenë 18 vjeç, ka qenë maturante, ka ndjekur studimet e larta në një degë të caktuar në një universitet. Ka kryer studimet dhe tesra e partisë i ka mundësuar menjëherë punësimin. Erisa nuk ka kryer as pak procesin e asaj që italianët e quajnë gavet. Nga bankat e shkollës ka fluturuar direkt në zyrën e shtetit dhe me shumë gjasa direkt në post drejtoreshe. Me arrogancën tipike të të rekrutuarve partijak në administratën shtetërore, ka kaluar orët e saj mes Instagramit dhe Facebookut, duke postuar fotot më të bukura në restorant apo në plazh dhe duke kujtuar vartësve të saj se rroga e tyre mujore është në duart e saj dhe se po të donte ajo u ahiqte. Vartësit në këtë rast mund të kenë qenë edhe 50 vjeç dhe kanë mbi kokë fëmijën e tyre me mosh, që u kërkon llogari mbi orarin se për gjë tjetër nuk di të kërkoj llogari. Vitet kanë kaluar dhe siguria që të jep tesra e partisë është shtuar vit pas viti për Erisën. Erisa ndihet një gjysmë zoti në zyrat e shtetit. Erisa është e paprekshme. Erisa mund të bëj gjithçka. Erisa mund të shpërndaj edhe lëndë narkotike. 58 kg lëndë narkotike në duart e një vajze 28 vjeç. Po të këmbej sasia lëndës narkotike me vitet e Erisës, pra që një grua 58 vjeçe të shpërndante 28 kg lëndë narkotike, do të kishte më kuptim, sepse një grua 58 vjeç është shumë më e sprovuar në jetë si një vajzë 28 vjeçe. Fal përvojës rilindase, Erisa i paraprin moshës së saj dhe merr guximin të shpërndaj 58 kg lëndë narkotike. Lind pyetja, nga e merr gjithë këtë guxim Erisa? Guximi Erisës buron nga tesera e partisë, që i dha vendin e pamerituar të punës, që e nginjin me rrogën dhe shpërblimet e pamerituara për plot 8 vite, dhe që në një çast të caktuar e hodhi tutje si një limon të shtrydhur. Erisat kanë afat skadence gjithmonë. Një eris duhet të zëvendësohet gjithmonë nga një eris tjetër, më e re, më e freskët dhe më pak e përdorur. Ky është modeli rilindas. Vota për rilindjen është vot për një eris më shumë që do të jetë përgjegjësia apo drejtoresha që do të keni mbi kokë. Vota për rilindjen do të jetë shoferi bashkisë që shpërndan drogë dhe që do të gdhiet drejtori juaj nesër dhe jo vetëm, do t'ju urdhërojë dhe do t'ju poshtërojë, por mund t'ju godas dhe nuk do të keni se ku ta denonconi. Pasi, përsa kohë sundon mafia, drejtësia është vetëm një fjalë në fjalor dhe asgjë më shumë. Post scriptum. Kjo është kartolina që do të marrë çdo fundvit secili nga ne, përsa kohë mafia do të qeverisë.